Komanda e mbrojtjes e hapësirës aerore të Amerikës së Veriut interceptoi dy avion bombardues rus dhe dy kines që fluturonin afër Alaskës të Mërkurën. Në atë që një zyrtar i mbrojtjes amerikane tha se ishte hera e parë që të dy vendet kapen ndërsa veprojnë së bashku. Bombarduesit mbetën në hapësirën aerore ndërkombëtare në zonën e identifikimit të mbrojtjes aerore të Alaskës dhe nuk u pasi kërcënim, sipas një deklarate nga NORAD. SBA dhe Kanada, që së bashku kontrollojnë hapësirën aerore të Amerikës së Veriut, gjurmuan bombarduesit rus Tu-95 Bear dhe kinezët H-6. Avionët nuk hynë në hapësirën aerore sovrane të SBA-s apo Kanadas, tha NORAD. Kjo shënon gjithashtu herën e parë që bombarduesit H-6, të cilët janë kopje të bombarduesve më të vjetër sovjetik, hynë në zonën e identifikimit të mbrojtjes aerore të Alaskës, tha zyrtari i mbrojtjes. Gjurmimi i këtyre bombarduesve u kryen nga avionët luftarak amerikan F-16 dhe F-35 dhe avion luftarak kanadez CF-18 sipas zyrtarit të mbrojtjes. Avionët mbështetës ishin gjithashtu pjesë e gjurmimit, tha zyrtari. Fluturimet ruse në zonën e identifikimit të mbrojtjes aerore të Alaskës nuk janë të ralla. Në maj, Rusia dërgoi 4 avionë në këtë zonë të Alaskës. Përprania e avionëve kinez duket të jetë një zhvillim i ri. Në mars, kreu i komandës veriore të SBA-s, gjenerali Gregory Guillot, tha se Kina po shtyej më thellë në Arktik dhe sa i priste të shihte atje avionët kinez shumë shpejt.